Nuk u përshëndetëm më herët, nuk na del shija e suflaqes, nuk ka shanse të mbledhim veten nga ajo fundjavë Athina, se ishim një vend gati normal të premten. Ritakohemi këtë të hënë, miq të dashur, në një botë krejt tjetër. Vazhdon Izraeli nuk pyet për viktimat e luftës në krahun palestinez. Zvicra ka habitur dynjan me kandidatin për Eurovision. E kishim dhe ne një ashtu. Po tham po çonim besën për mënyrë. Ashtu. Se të kishim quat burrin me... Do kishim fitu me siguri. Ja kishim shkurtu i qikat fundin, e kishim bërë atë njëri. Sigurisht ishte dhe takimi i kryeministrit Rama. Tha që nuk shkoj si kryeministër, edhe pse kishte marrë gjithë shtetin me vete, vinë zyrat e Shqipërisë sot anë këndë. Nga kurbini. Vinë era kështu, se që ai pluri që i hedhin suflaqeve, ashtu vinin gjitha. Kishte kalojnë në rrugë afër institucioneve. Dje era më gjithë. Ku tërbonte, ku tërbonte. Sidoqoftë, vetëm një vend nuk ku tërbon, është ujësjellës kanalizimi në Tiranë. Vjen era lek aty. Ku tërbon edhe Efra, ku tërbon edhe ai. Aty vjen era lek. Katedrale. Edhe pse ato ujrat e zeza i filtrojnë këta, por erën e lekut, siç thot dhe një këngë Luciano Ligabues, asgjë nuk e heq nga trumpi. E vërtet është. 21.6 milion lek. Flavio, përmes rrogave të duplikuara kanë përfituar këta zyrtarë të UKT-s dhe kapin vlerën pikërisht të vlerë dhe kapin 124 milion tendera korruptiv. Në pak, më duk kjo shifër, më duk disi... Nëse ka një vënd ku ja vlen shpreja pos rodhik do pikoj, është ujësjellës kanalizimi. E vërtet, qëndron. O, është është vëndim, aty ka dal, aty buron kjo shpreje. Si do qoftë, miqtë dashur, pa humbur për këtë përpresim më miqtë tanë, nga ata cilët na sqarojnë ca detaje dhe ca dhëna, është Akil Kraja, shefi i kabinetit kreut të Partisë Demokratike dhe patjetër vjen si ekspert ekonomie për të na sqaruar pak, ndoshta edhe pak idiotësinë e këtyre njerëzve. Gjithashtu edhe Adriana Kalaja për aspektin juridik. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirësevini. Mirëmëngjes. Faleminderit. Dhe do doja ta fillonim pikërisht nga aspektin ekonomik. Zoti Kraja, nuk ka njëri dyshime që ka pasur një marzh nga firo deri te abuzimi për gjatë gjithë historisë së globit. Por këto lloj psajesash, kjo lloj makutëria, nuk kam një term të sakt, kjo lloj brutalizmi, barbarizmi për të vjedhur kaq keq, kaq trash, kaq shumë. A kanë menduar këta njerëz se nuk lë gjurm paraja? Në fakt, do të jem shumë i sinqertë. Kanë djegur zyrat qendrore të UKT-s para disa kohësh, nëse e mbani mend. Sigurisht. Që do të thotë, makutria e tyre është kaq e të skajshme, pa imaginushme, sa që unë realisht edhe si ishë qëtar bashkak, si ekspert, si qytetar, thirja e parë, ose më mirë një nga analizat e para që do të prisja nga SPAK-u, do të ishte kjo djegje e arkivave, e zyrave të UKT-s para disa kohës, mos është vallë djegje e kësa që ju thoni që për të zhdukur disa prova, kur të vi dita, është jashtë zakonshme, është e tmerrshme. UKT-ja është një institucion i cili ka marrë para disa kohësh një kredi rreth 120 milion euro nga Bergji, e rikujtojmë, shumë rëndësishme, pasi javën e kaluar u fol për një kredi të Bashkisë Tiranë nga KFV-ja për 50 milion euro, sepse do të shkonte për transportin ndër qytetas, ndërkohë që kujtojmë që para kësaj kredie është marrë një kredi tjetër nga Bergji, nga UKT-ja dhe Bashkia Tiranë në rreth 120 milion euro. Në kohë që drejtor kanë qenë këto individ të cilët shkyeshin për përcjelljen e mesazheve me kodet e aplikimit për tendera. Pra, mësuesit kryesor. Ndaj, nëse marrin në tërsi, vjedhin pagat, lajmi që sapo denoncuat. Vjedhin taksa qytetarëve për të bërë këto tendera fiktiv që ja kalojnë të afërve të tyre. Me shumë gjasa vjedhin dhe kredi qindra milionëshe në euro të cilat paguen në të armen nga qytetarët dhe fëmijët tanë, e pra në tërsi po, UKT-ja dhe Bashkia Tiranë. Rikujtoj, administratori cilit është Erjon Veliaj. Pra, Adriana Zoja Kalaja mund të na e shpjegoj më mirë. Erjon Veliaj është administratori legal, ligjor, i vetëm i UKT-s. Që do të thotë, nëse Bashkia Tiranë ka në pronësi aksione në UKT, i deleguar, duke qenë sinemi kryesor, pra Bashkia Tiranë është, le ta quajmë, pronari i shumicës në UKT, është, do më thëmë, Erjon Veliaj është emërtuar i përsëris nga Këshilli i Bashkiak, nga Bashkia si përfaqësues i saj në UKT, që do të thotë, nëse SPAK-u i famshëm kërkon të shkojë deri në fund kësaj gjëje, ora mjafton pyes kush janë pronarët e UKT-s
dhe del sigurisht që është Bashkia e Tiranës. Kush është i deleguari i Bashkisë Tiranë, pra i deleguari përsëris, i deleguar, pra ka një mandat, pra nuk është thjesht çështje elektive, është çështje përgjegjësisht të drejtë për drejta menaxhimin, është Erjon Veliaj. E pra ky menaxher, i cili i vijnë pagat, i vijnë buxhetet, i vijnë kreditë nga kontar, a do të bajë ndonjë përgjegjësi? Dhe nëse më lejoni të shtjelloj edhe për një sekond të fundit, përmenda djegjen e zyrave të UKT-s në të shkuar, por rikujtoni në fillimin e mandatit të tij Erjon Veliaj në UKT vendosi një drejtori i cili dha drejtën shumë shpejt për shkak të skandalit të dy faturimit. E mbani mend pas, nxirrini nga arkivat, i shkonin qytetarëve të Tiranës fatura të fryra, të dy faturuara etj. Në për UKT-n. Pse vallë? Sepse ai person, me sa ç'duket, kishte një profil nga këto profilat e rilindjes preferuar, nxirrini nga arkivat, dhe së dyti sepse makineria e vjedhjes ka filluar që në vitet e para. Është një skandal i tmerrshëm, Erjon Veliaj duhet t'jap dorëheqjen, ai është një menaxher, është vendosur në atë pozicion për të menaxhuar, madje mirë menaxhuar taksat qytetarëve. Okay. Vjedhja është tek. Tani le të bëjmë një pyetje naive. Tashi me sa dim ne, zonja Kalaja, institucionet shtetërore kanë audit brendshëm, kanë jurista, kanë gjithë këto mekanizma të cilat hajtë se mund të kaloj një tender në 1000, si që ta kreu bashkisë, por rogat e dyfishta janë një gjë që kam përshtypjen ka qenë e pa mendushme që në kohën kur shënoj bërderoja me dorë. Unë mendoj që situata në Bashkinë e Tiranës është si puna atit thjesit të mjëllit që e thonë dhe shpreja populore, që sa më shumë ta godasësh, aq më shumë më të luhur në zjerë. Në lidhje me dy këto denoncime dhe procese të cilat kanë kaluar dhe për gjykim, mendoj se realisht ka abuzime, por në kontekstin e përgjithshëm të asaj çfarë ka ndodhur dhe vijon të ndodhë në Bashkinë e Tiranës, mendoj se janë disa hapa shumë minimal nga ana qoftë e prokurorisë të Tiranës, po edhe nga ana SPAK-ut, për të hetuar realisht çfarë ndodh në një institucion që pjesën dominuese të buxhetit të saj ka taksat e qytetarëve të Tiranës. Përveç asaj që tha kolegu, miku im Kraja, unë doja ta zgjeroja pak më tepër këtë situatë. Sepse nëse ne do të shikojmë jo vetëm pozicionin e këtit administratorit të përgjithshëm me të vërtet, ashtu si që u tha, që është zoti Erjon Veliaj, ndërmarja e UKT-s, pra si një SHA që ka administrator më vete, ka pas në krye të saj gjithmonë një drejtues, një person të cilin është i besuari i Erjon Veliajt. Dhe një nga këto drejtuesët në të veprimtari, është edhe një emër që sot është shumë i njohur në opinionin publik, një emër shumë i lakuar për vjedhje dhe abuzimet maramënse, si që është Redi Molla. Pra, një administrator i ujësjellësit, i cili nuk ka në fokusën e ti administrimin e parave publike, këthimin e taksave në shërbime qytetarve të Tiranës, por çdo gjë që bëhej brenda territorit të Tiranës të kalonte në kompanit 5D ku ai ishte dhe ortak dhe përfitues, dhe nga ana tjetër po i njëjti, pra i njëjti administrator ose drejtor i UKT-s në këtë periudhë që ne e kemi denoncuar dhe në SPAK në vitin 2020 ka qenë njëkohësisht edhe administrator i një shoqërie fantazm, do ta thoja unë, të krijuar në vitin 2020, që quhet Tirana DC, dhe për ta lidhur me pyetjen që bët ju i nderuar, Redi Molla, përveç se mbante postin e administrimit në të dy këto shoqërit, pra në kundërshtim me ligjin, ai ishte dhe ekspert kontabël ose auditus i shoqërisë Tirana DC. Pra, do auditonte veprimtarinë e saj. Nga nga tjetër, unë duat kujtoj publikun, sepse ne kemi edhe një problem shumë të madhë, që harrojmë shpejt, për posa saj që sa Zoti Kraja në lidhje me djegjen e dokumentave,
Kjo pyetja juaj lidhur me auditimin ka dy aspekte shumë të rëndësishme. Së pari, nëse do kthehemi në një situatë afërt në kohë, është e gjithë ajo çfarë po kërkojnë këshilltarët tanë bashkiak të bëhet në bashkinë e Tiranës dhe në gjithë institucionet në varësinë e saj, sepse të gjitha këto ne do na çojnë në një skandal aq të madh, saqë edhe akoma nuk ka dalë pjesa e një firme reale piramidale që ka ngritur Erion Veliaj në bashkinë e Tiranës. Po kështu, para disa viteve, Erion Veliaj ka ngritur ose ka propozuar një VKB ku auditimin e bashkisë do ta bënte një grup ekspertësh i pavarur i cili do paguhej nga bashkia. Vetëm këtu ne kalojmë në një përfundim irreal se si mund kontrollohet një institucion shtetëror duke e shkëputur nga kontrolli i lartë i shtetit dhe duke ia lënë të gjithë tagrat e kontrollit e menaxhimit një studio auditimi të cilën sa më shumë ta paguaj Erion Veliaj, po themi, aq më shumë ajo studio auditimi mund të abuzoj, nuk mund të them me 100%, po mund të abuzoj në lidhje me të dhënat që do dali nga raporti auditimit. Pra, që në krye të herës, Erion Veliaj ka dashur dhe ka luftuar fort shmangjen e rolit të kontrollit të lartë të shtetit, dhe në diemnin time kontrolli i lartë i shtetit ka kohë ose vite që nuk auditon bashkinë e Tiranës, ky është një problem tjetër, po mbi të gjitha, ky akt ligjor që u çua në gjykatën kushtetuese ka mbetur në fuqi duke i dhënë të drejtën Erion Velis që nëpërmjet një studio auditimi që do ta zgjidhë po vetë të auditoj gjithë veprimtarinë abuzive në këtë institucion. Kështu që unë mendoj se të dy këto çështje që ne i analizojmë sot, pavarësisht se kanë të dyja çështjet probleme të rënda në lidhje me abuzimin me ligjin, them që janë çështje shumë të vogla dhe sporadike me atë në fakt çfarë ka ndodhur vetë UKT-ja dhe çfarë ka ndodhur dhe po ndodh në bashkinë e Tiranës. Nga ana tjetër, shikoj dhe si një plotësim të statistikave nga SPAK-u dhe nga Prokuroria e Tiranës, thënë kjo për vetë faktin se Tirana DC, që është denoncuar nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, që në vitin 2020, deri më sot, jo vetëm që nuk ka kryer asnjë lloj aktiviteti, por i ka shkaktuar buxhetit të bashkisë Tiranë 1.7 milion euro. Prandaj thash, përpara se të merrim me 210 milion lekë të vjetra, le të merrim njëherë me këto shifrat maramëndse që janë të implikuar drejtuesit. Ky është një moment tjetër se nuk kemi mbërritur ende ke SPAK-u, zonja Kalaja, i kemi ende kuriozitete brenda bashkisë, brenda UKT-s. Prandaj, se SPAK-u pastaj ka munguar. Ata janë për heronjtë e fëmijëve tanë. Në mënyrë sistematike auditimi që ne jemi në këtë pikën që jemi sot. E qartë. E megjithatë zoti Kraja, kur vjen puna tek zoti Velia, jo vetëm që nuk është prehur për të deklaruar lidhur me paratë për cilat flet zonja Kalaja, nuk ka dhënë asnjë deklaratë. Ndryshe nga skandali 5D-vë në cilin bëri një deklaratë në rrjetet e tij sociale sa i takonte drejtorëve se ishin punëtorë jashtëzakonisht shumë të mirë dhe kishin bërë jashtëzakonisht shumë në detyrën që ata mbanin. Kur vjen puna tek UKT-ja, duket se mungon një reagim i tillë nga zoti Veliaj për një institucion që është drejt për së drejti në varësinë e Bashkisë Tiranë. Ju këtë si e komentoni? Rikujtojmë që para disa vitesh Erion Veliaj ka deklaruar, pra për treguar që ka një lidhje shkak pasoj, kërkesa të pakërkuara sipas tij aso kohe për të privatizuar UKT-n. Dhe nëse nxjerrim përsëri nga arkivi, do të shikoni që ka patur disa deklarata të tija ku thoshte që pas ka një interes nga disa grupe, mbase nga këto grupe të italiane të Eko Tiranës, lidhura me Ndrangheta,
ta shikojmë, do dali dhe kjo, si pas cilës, pas ka patur një kërket për të privatizuar këtën. Për qytetarët që se kuptojnë, privatizimi u këtës do të thotë të ardhurat të tjera të cilat shkojnë mbi 30 milion euro, të cilat do të shkojnë përsëri në disa duar, nuk do dinim kush do të ishte pronari, asgjë nuk ndodhi, errësirë totale, ky është rajon Veliaj dhe nëse Veloni të shkojë pak më tutje, shiko, UKT-ja është një organizatë e cila është jetike për qytetin sepse ka të bëjë me ujin dhe nëse e marrim, ai ka premtuar edhe 24 orë ujë, sot ne jemi tek 12 pica orë dita ujë, sipas të dhënave të entit rregullator të ujit. Pra, është një çështje shumë politike, jetike për qytetarët dhe abuzimet janë diametrikisht të kundërta, jashtëzakonisht shumë larta. Ky është niveli i abuzimit. Pra për gjë që mbas është më rëndësishme për familjet, për qytetin, për pasërtin, për mirëmbajtjen e çdo entiteti është uji. Tu vjen është më e madhe. Dhe justifikimi është i qartë, tashmë ne shohim pse, ai është thjesht një mashtrues dhe nëse më lejoni të shkoj më tutje, ai kujtoi që një investigim i para disa vitesh nxorri që në 22 në një muaj ai kishte udhëtuar 22 ditë jashtë shtetit, vetëm 9 ishte në Shqipëri, ndërkohë që mediat e kapura sigurisht nga ai transmetonin pamjen sikur ai inauguronte, vizitonte një kantier të UKT-s, një tup këtu, një shkarkim atje kështu me radhë. Pra, është e gjitha një diktaturë vjedhjes, një autokraci korrupsioni, një fasad propagande e tmerrshme e cila prek deri në shërbimet më jetike të shërbimeve publike, siç është uji. Dhe pse jo, nëse vazhdojmë narrativën, në rikujtojmë për këto udhëtimet. Arben Ahmetaj asu kohe u akuzua që ishte financuar nga disa kompani, po themi të lidhura me iniciatorin udhëtimet e tij. Po këto udhëtime të Rion Velis, kush i ka financuar? Bashkëshortja e Arben Ahmetaj të rastit senatorit gjithashtu u akuzua që disa kishte bërë disa punime, mos gaboj, në një banesë të tij me financime nga administratorët. Kush ja ka paguar Erion Velis punimet e banesës, biçikletën, disa mijëra euro që ai breu në për Tiranë, thjesht disa minuta, ato mjetet e jetën e tij huksoze këto udhëtime. Keni bindur që janë drejtorët e UKT-s, 5D-s, të senatorit. Pra e gjitha shkon në fund fare tek maja e piramidës që është Erion Veliaj, ndaj ai duhet të jap dorëheqjen sa më parë dhe unë shpresoj shumë që nesër në protestën e rallës së qytetarëve të Tiranës atë në orën 11 që do ndodhë para bashkisë, tiranasit të vazhdojnë të jenë po në krye të një kërkese për vullgaridhënie, për një standard, ai nuk mund të jetë kryetar bashkie me këto vjedhje, të cilat po janë drejt për drejt atribuara ndaj tij. Ai është menaxheri, ai kishte përgjegjësinë ligjore, politike, morale që këto taksat mos zhvilleshin. E qartë. Përgjegjësi ligjore dhe morale, ndërkohë, dakord, nuk e kanë përgjegjësinë ligjore dhe morale. Nuk ju bëhet vonë për taksat që viven Kalaja, si do duhet kishte vepruar Spaku, të paktën edhe sikur le të themi që nuk e kanë parë incineratorin sa sikur se ka parë. Këto të tjerat. Për gjithë këto, jo vetëm për punën e incineratorit që është gjëja më e dukshme, pra deri më sot janë paguar 130 milion euro, çdo ditë paguajmë 80 mijë euro për një shërbim që nuk kryhet. Dhe atje në objekt nuk ka incinerator, por për ta vazhduar dhe pak atë që tha zoti Kraja, bashkëshortja e Erion Veliaj kanë kurajon edhe tallet me publikun duke na e kthyer gjithë aktivitetin e saj për muash e pastër fare të pastrimit parave në bashkëpunim me bashkëshortin Erion Veliaj. Në një aktivitet të promovimit të artit. Do me thënë, dy njerës që nuk kanë asnjë lidhje me artin, duan të promovojnë artin, një person i cili shkatroj ikonën e artit në mes të Tiranës, kërkon të shkatroj ose të promovoj artin në përmjet pastrimit të parave. Ky është këndvështrimi im. Nga ana tjetër, unë mendoj që vetëm me UKT-n, si pas analizave të brëndshme dhe ne informacionet në 90% të rasteve i marim nga punonjës të brëndshëm, ka shkuar vlera e financimit për të patur 24 orë ujë në ditë, ka shkuar 200 milion euro, dhe për këtë, ky është momenti që Spaku pa tjetër duhet etoj, po duhet hetoj edhe për ato list pagesat, sa dhe njerë shumë mirë është bërë që është hetuar dhe ka shkuar për gjykim. Çdo abuzim dhe shkelje me ligjin duhet shkoj për para gjykatës.
mbani mend se sa gazetar të këtyre mediave të inceratorve ishin në listat e UKT-s? Tani nuk duhet për mëndemrin edhe për respekt e emisionit, sepse nuk kemi asgjë personale me askën. Gazetar pa fund në listën e UKT-s, një gazetare e Top Channel-it, punonte edhe si hidraulike, do me thënë, të fyen inteligencën në maksimum. Nga nga tjetër, reziku potencial që ka Erjon Veliaj në krye të Bashkisë Tiranës, e thot ligji këtë, për shkak të prishjes të provave, manipulimit të provave, dëmtimit të provave, zhdukjes të provave dhe intimidimit të dëshmitarve, duhet që spaku minimalisht ta pezullonte nga funksioni që krye, dhe në përfundim të hetimeve dhe pastaj të vendoste. Unë thash, provat në SPAK janë aq të qarta që Erjon Veliaj provat janë shumë qarta. Kjo na çon te pyetja fundit, në fakt që është ajo që duan të dinë dhe qytetarët, dhe do të doja një përgjigje të shkurtër nga Kraja dhe nga Kalaja. Çështja është, a keni ju një besim apo një ide, qoftë edhe shumë me qitje të largët, që ky spaku do bëj diçka konkrete në raport me abuzimet në Bashkinë e Tiranës, apo do i futet lërave politike dhe lëshon dhe lejon Veliajin të shpëtojë dhe merr në një kap, në një roje, në një drejtor, në një staf, në një zyrtar të nivelit të ulët? Si e shifni fundin e kësaj historie? Unë do të përgjigjem në mënyrë shumë të drejtë për drejtë. Mendoj që reputacioni i spakut është në ndërtim e sipër, që do të thotë në momentin kur nuk e ka konsideruar si grupim të strukturuar kriminal bandën e inceneratorit, pra duke ia lehtësuar barrën e hetimit e kështu me radhë. Në momentin kur kryetari i opozitës vendoset në arrest shtëpie pa patur ende një akuzë apo një provë të drejtë për drejtë, dhe në paralel kemi një mos citim të Erjon Velis tek dosja e inceneratorit, një mos arrest shtëpie të Erjon Velis për çështjen e drejtorëve të PSD-s, për çështjen e Eko Tiranës, për çështjen e senatorit, shikoni, u shtuan tani. E kështu me radhë, unë besoj që ky reputacion është në një sfidë jashtëzakonshme për të mos thënë fjalë më të rënda, po kapjeje tjetërsimi të këtij investimi madhor të partnerëve tan euroatlantik. Ndaj sfida është absolutisht publike, që të vazhdohet sa më maksimalisht për të patur kurajon nga vetvetja. Unë besoj që aty duhet të ketë prokuror të cilët mund të kenë energji, mbështetje, uroj pse jo edhe ndonjë sponsorizim, në thonjza sponsorizim nga partnerët tanë duhet për të garantuar që Erjon Veliaj dhe më pas Edi Rama të shkojnë si të pandehur, pra me prova, me akuza konkrete në prokurori dhe më pas në gjykatë, pse jo për dënuar deri në burg, sigurisht duke garantuar prezumimin dhe një proces të ndershëm për këdo. E kemi kërkuar për Sali Berishën, e kërkojmë pse jo edhe për Edi Ramën dhe Verin, po e bëj krahasimin sepse në fundit kjo është ajo që ne kërkojmë, standarde demokratike perëndimore për një drejtësi të pavarur, dhe jo për të bërë partizanshe kur është çështja për çështjet e opozitës dhe sy verbuar për çështjet e pushtetit. Ndaj eri përsëris, spaku ka një sfidë jashtëzakonshme me gjithë kombin shqiptar, me institucionet, me votuesit, duhet rradh parë, absolutisht, është ABC-ja e çdo kujt që kupton nga ligji, të trajtohet banda e traktorëve me Erjon Velin dhe Edi Ramën si grupim strukturuar kriminal, e më pas Erjon Veliaj të largohet. Dhe për ta mbyllur, më falni për ta mbyllur, për banorët e Tiranës që na ndjekin, ju lutem, bëni krahasim, e vetmja gjë që krahasohet më së miri Erjon Veliaj do të ishte me atë kryetarin e Bashkisë së Dibër, Shukri Xhelinin. Apo jam gabim? Ai u shkarkua për një video dhe për disa, që ndu jemi në mëgjes nuk du të banalizoj, për disa probleme me ca tekstile të tijat, ndërko këtë tjetëri që ka qindra milione vjedhje, ka ardit gjokjaj në kurris, ka ndragetën e tjerë tjerë, vazhdojnë tjetë kërëtar bashkije. Shikoni se sa largë janë trajtimi i standarteve politik, por dhe ligjor, mes një bashkije pas një pejorative, po themi periferike, si që mund të dhe Peshkopis, me një rast shumë periferik që ishte për një klip erotikle që mund ta quajmë kështu, dhe Bashkia e Tiranës që është 10.000 punonjës, është 550.000 euro dita buxhet, dhe këto vjedhje 100 milionë euro, është e papranueshme, është jo etike, është imorale, është korruptive, është gjithçka
që nuk mund të aplikohet për një kryeqytet. Këtu fillon betejë, nëse në orën 11 e ripërsëris, Tirana duhet kërkojë një standard dorëheqje, hetimi dhe dënimi. Dakor. Zonja Kalaja. Kalaja. Për ta vazhduar këtu, po të shikoni, pas 3 vitesh hetim të Zotit Berisha dhe të Zotit Maltezi, u arrestuan pa prova, pa fakte dhe mbi gjitha pa u ngritur akuza. Ligji për prokurorin e posaçme, kodi procedurave penale, përcakton afatin 6 mujor. Të gjithë ne jemi dëshmitar që megjithse u arrestuan në kundërshtim të plot me ligjin dhe kushtetutën, sidomos për Zotin Berisha, duke qenë se ka mandatin e deputetit, prokuroria e posaçme kërkoi dhe një afat prej 2 muajsh shtes për përfundimin e hetimeve. Pse? Çfarë kishte ndodhur? Atëherë asgjë s'paska qenë e përgatitur, asgjë s'paska qenë gati për këtë dosje penale e cila nuk ka materie, nuk ka dosje, nuk ka vepër penale, nuk ka thelb. Pra, ky është njëri standard nga ana e SPAK-u dhe standardi tjetër është që nëse SPAK-u merr urdhër, siç është rasti ish, nuk po e kaloj, sepse jam shumë dakord me ato që tha Zoti Kraja, nuk po e kaloj ke libra, po shkoj shumë afër këtu në Lushnjë, ish kryetari i bashkisë Lushnjë, u arrestuar për një tender që nuk shkonte më shumë se 23 milion ose 230 milion lek të vjetra. U arrestua dhe u dënua ato stushe. A jemi të gjithë dëshmitar? Po tenderin atje për ato kanalizimet, ato stushe e bëri? Apo e bëri komisioni? Kjo është përgjegjësia e administratorit. Te ligji thotë, përgjegjësinë civile dhe penale e mban administratori, pra drejtuesi i atij institucioni. Ai është administratori. Ai mban përgjegjësinë, nuk po flasim përgjegjësinë morale, sepse ta nuk kanë lidhje me përgjegjësinë morale. Nga ana tjetër, unë mendoj që edhe veprimet që ka marrë SPAK-u në periudhë janë shumë të vonuara dhe mendoj se janë, më falni, kanë ardhur edhe për shkak të presionit që ne i kemi bërë që nga 5 prilli duke ndetur çdo javë për ball bashkisë Tiranë dhe ashtu dorim dhe nesër, dorim dhe në vijim, derisa Erjon Veliaj të shkoj për para drejtësisë, ashtu si duhet shkoj, jo për para kolegve dhe me veprime proaktive, dhe duke i konsideruar se ishin çuna të mirë dhe një organizat shumë e mirë, po të shkoj atje për para ligjit dhe nga ana tjetër, SPAK-u duhet ngre akuza bazuar në ligj dhe në prova. Është rasti më i pastër ku jemi për para grupit të strukturuar kriminal dhe në këtë formë është akuzuar dhe është kallëzuar edhe nga opozita, edhe nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Pra, vetëm dëshira e prokurorëve të SPAK-ut dhe detyrimi që kanë për të lexuar ligjin dhe kushtetutën, do bënte që jo sot po dje, Erjon Veliaj do të ishte pas hekurave, ose atë çfarë tash, të paktën për respekt të publikut, të paktën për të bërë vlerësimin ndaj publikut që janë abuzuar 100% taksat e tyre, Erjon Veliaj, më së paku nga SPAK-u, duhet të ishte pezulluar deri në përfundim të hetimeve. Pra, është standardi i dyfisht i SPAK-ut dhe ne e kemi deklaruar. Ti javim dhe pako para se ta etiketojmë si standard të dyfisht, jo. Me gjithë mesazhi ishte i qëndësishëm, zonja Kalaja, si dhe qoftë, ne vazhdim të mbetemi në pritje. Edhe një thirrje për nesër, i ftojmë të gjithë qytetarët e Tiranës në rajonin 10 për para bashkisë, për të çuar drejt në fund